Pas fitores madhështore të kombëtarës shqiptare për balë qekis në Air Albania në Tiran shpërtheu festa, kërë qyteti vendosi të mos flinte. A i u vesh i të ri kuqe zi, mira tifoz nga të gjitha atrojet festua në Tiran në ritmet e muzikës patriotike. Fitore! Barcelona. Nga Barcelona, shife që bëhet. Sot kishte shumë të më dhën edhe njerëz afër nesh. Sot të përshko gjithë shqiptaria për të parakomtarë. Gjithë shqiptarin vishin nga Zvicra, nga Portugalia. Të veshur me fanella të kombëtares, me flamut kuqezi në duar dhe me plisa në kokë, mira tifozë të gjitha moshave mbushën sheshet e Tiranës dhe rrugët kryesore. Në rrugë kanë bërshuar jo vetëm tifozët dhe sportdashës si që ndodheshin në Air Albania, por edhe mirat të tjerë që kanë ndjekur kombëtaren nga lokalet e tij mbushura, sheshi Skënderbej apo banesat e tyre. Tirana ushtoi për orë të tëra nga buritë e makinave dhe e thirrjet e qytetarëve që brenda pak minutash vërshuan në rrugë. Festa e shqiptarëve u zhvillua edhe në qytetet e tjera të vendit nga jugu në veri dhe kudo ku flitet shqip. Kombëtarja shqiptare e futbollit fitoi 3-0 ndaj Çekisë, ndeshje e vlefshme për kampionatin evropian Euro 2024 që do të zhvillohet në Gjermani.